Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21 në edicionin e dytë të kësaj jave. Do të vazhdojmë të merremi me tema specifike duke dashur të marrim idet dhe vizionin e subjekteve politike lidhur me disa prej çështjeve që pritet ta dominojnë fushatën zgjedhore që zyrtarisht pritet të fillojnë në javën e fundit të këtij muaji dhe do të zgjasë 10 ditë. Tema e sonte emisionit titullohet Integrimet dhe politika. Do të flasim për disa prej prioriteteve ose vizionin për disa prej prioriteteve që subjektet politike e kanë rreth asaj që duhet ta pres Kosovën në diplomaci dhe në integrimet, çështje të cilat zakonisht i bëjmë bashkë, edhe pse jo domosdoshmërisht përbëjnë një temë të vetme. Këtë temë të debatit do ta trajtojmë me mysafirët në studio, të cilët do t'i prezantojnë vazhdim në të majtën time, fillimisht novitet Neziraj nga Partia Demokratike e Kosovës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Nezaj. Edhe mirë se qartësuam këto. Faleminderit. Në të majtën time është po ashtu Burim Ramadani nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Djatën time, Gazmen Gjyshinca nga Vetëvendosja. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se vjen. Dhe kolegu im nga Birni, gjithsesi nga Prishtina Insider, Aldin Fazliu. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se vjen. Do të fillojmë emisionin me diçka që sot ka qenë një prej lajmeve të ditës. Është start jo tipik, por është temë që ndërlidhet direkt me atë që do ta trajtojmë. Enver Hoxhaj pohon që ka gjasa të vazhdon trendi i çnjohjeve, edhe një 10 vende mund ta tërheqë njohjen zyrtar të qeverisë dhe të ministrisë jashtme thonë që është kur gjë veç lajm për vota. Është qendrim zyrtar i partisë, ai Enver Hoxhajt, edhe është rrezik për Kosovën. Faleminderit shumë. Njohjet përveç që japin kredibilitet dhe e forcojnë shtetësinë e Kosovës, kohët e fundit ka ndodhur disa mund me thonë disa hapa agresiv me çnjohje. Zoti Hoxhaj kur ka aluduar në çnjohje, ju ka referu pasivitetit të udhëhequr nga partneri i koalicionit qeverisë, këtë rast Zoti Pacolli, i cili ka qenë shumë pasiv në lobimin e tij jashtë Kosove, i cili në asnjë moment nuk është marrë me njohjen apo rritjen e kredibilitetit të shtetësisë Kosovës jashtë, por gjithmonë është marrë me kryen e detyrave shumë zakonshme brenda ministrisë. Pra tërheqje të njohjes si të tilla nuk ka rrezik ose nuk ka paralajmërim, a mund ta definojmë kështu? Mund të definohet nga perspektiva të ndryshme. Mendoj që zoti Hoxhaj kur ka theksuar që çnjohjet ndikojnë negativisht, ka menduar në kontekstin që duhet bëhet përpjekje edhe më e madhe. Qartë. Duhet bëhet përpjekje edhe më e madhe që të forcohet shtetësia e saj. Forcimi i shtetësisë së Kosovës ndikon edhe në forcimin e subjektivitetit të saj në agendën ndërkombëtare. Besoj që zoti Hoxhaj gjithmonë ka thonë këto, gjithmonë ka përsëritur edhe në misionet tuaj, por edhe në misionet të tjera, edhe në konferencat e shumta që ka marrë pjesë, që një prej elementeve të rëndësishme të forcimit të shtetësisë është edhe rritja e kredibilitetit të shtetësisë në arenën ndërkombëtare. Ai po nëse më lën ta përfundoj, nuk kam zëdhën si zotit Hoxhaj. E kam qartë, po është në kryetari i partisë suaj dhe sot ka qenë një prej lajmeve të ditës. Në atë kuptimin, domethënë, ju ka friguar edhe mos angazhimi duhur nga partnerët e koalicionit, ju ka referuar edhe një lloj izolimi, mund ta më thonë, të lehtë si rezultat i vendosjes taksës që ka ndodhur, domethënë gati një vit përballë që është vendosur taksa. Edhe këto ka pasur brengën kryesore. Zotri Ramadani, po flasim për një deklaratë të njerit i cili është zavendës kryeministër në largim, flet për informacione për 10 çnjohje edhe për një kontradeklaratë që është veç fushat tashmë edhe deklarim publik për vota. Po e nisim prej kësaj, para janë çnjohjet rreziku më i madh ose më urgjent në diplomacinë e Kosovës edhe si e vlerësoni ato që sot ndodhin kuptim të kundërthënieve në lajme. Në fakt po besoj se e para tu e largu respektin personal në rastin e zotit Hoxhaj. Po si do të shoh deklarata të tilla nëse janë analiza ose pe kondit të një analize, atëherë edhe mund të mirën sëzësht,
por se deklarata tilla për njerëzve personalitete, pa dyshim, por se që kanë përgjithësi shtetërore tashe 20 vjet gati 20 vjet, dhe këto deklaratat e shohim në kohën duke vjellë rrush në fushat, duken çuditshme, respektivisht për mua janë jo korrekte. Nëse duhet të analizojmë situatën në cilën jemi, dhe ta identifikojmë edhe si sociologë, sikurse kemi identifikuar në shumë dokumente bazike të politikave, një prej kërcënimeve armiqësore të jashtme, që vazhdon në çështje shumë serioze, është Serbia, me politikën e saj, me agendën e saj diplomatike në disa dimensione, dhe një prej dimensione kryesore se si Serbia e lufton edhe matutje Kosovën, është ndikimi qoftë përmes formave korruptive, qoftë përmes formave të tjera në shtete ndryshme në përballë, sidomos në shtete që janë gjeografikisht pa interes për rajonin e Ballkanit, mos flasim për Kosovën, që të lajmërojnë ose një çnjohje ose putje të marrëdhënieve ose tërheqje. Dhe kjo ka ndodhur, dhe këtu nuk besoj që duhet mos ta themi në publik, dhe absolutisht një prej veprimeve që ka qenë në vazhdimsi edhe atakume fatkeqësisht edhe nga brenda, jo vetëm nga disa vende në rajon ose disa lidera në rajon, edhe reagimi mosa reaguese që ka marrë Kosova në vendosjen e tarifave ka pas pikërisht qëllimin, respektivisht arsyetimin normal, besoj institucionale e kombëtar, në kundërpërgjigje me një diplomaci jashtëzakonisht agresive që ka pas Serbia, në rastin e Interpolit, atëherë ju kujtohet, por se kjo ka qenë e lidhur pastaj edhe me këtë dimensionin tjetër që është për snjuje. Nuk besoj që ka hapësirë që në këtë diskutim të kthehen në pretendime personale, edhe të deklaratave të fundit, edhe të kundërreagimeve. Një prej lojmeve të ditës, edhe është një prej temave të diskutuara edhe ashtu. Tendencat, tentativat dhe pretendimet për të marrë hapësinë personale mund të jenë të tilla. Nuk besoj fare që ka pas izolim as të lehtë e as të detajuar të Kosovës për shkak të vendosjes tarifës, përkundrazi. Besoj që Kosova ka vendos një rrugë të sovranizimit vetë në mënyrën më të përshpejtuar, më dinamike se që ka qenë deri tash. Çështja që do t'i kthehemi, po flasim për partitë të cilat janë teknikisht në partner të koalicionit, edhe për një prej çështjeve që është diskutuar shumë në qarqe diplomatike. A besoni që do duhet të ishte një prej pikave, një prej segmenteve ku do duhet fokusojnë vazhdim, ose diplomacia në kohën që po vjen, apo ka çështje më urgjente? Kjo as nuk është e re, e as e çuditshme, e as më pak e papritshme për ne si lëvizje vetëvendosje. Pse po e themi këtë? Për shkak se ne në mënyrën se si e konceptualizojmë, në mënyrën se si e mendojmë politikën e jashtme, përqendrohemi në një pikë. E ajo është që politika e jashtme, mbi të gjitha, është një politikë e cila ndikohet nga ambienti dhe dinamika e politikës së brendshme. Dhe në këtë sens, ne e shohim edhe këtë krizë në të cilën është përfshirë Ministria e jonë e punëve të jashtme. Çnjohja është një proces që ka filluar tashmë 2 vite. Dhe për këtë ne kemi bërë edhe analizën edhe vlerësimin, mirë po para se të lëshohemi në detaje, unë mendoj që duke respektu kontekstin në të cilin jemi dhe duke e thënë, duke i thirrë gjërat në emrin e tyre, unë mendoj që kjo se çfarë ka thënë sot Zotri Hoxhaj është direkt e ndikuar për kontekstit zgjedhor në të cilin gjendemi sot. Dhe pikërisht është kjo mënyra se si kjo qeverisje e drejtanishme e ka por politikën e jashtme. E ka por prej prizmit edhe prej perspektivës partijake. Me punësime gjithandej,
e dim se çka ka ndodhur me fenomenin brenda politikës jashtme. Pra, për neve kjo nuk është diçka e papritshme. Është vazhdimsi e mentalitetit dhe mendësisë me të cilën qeveritë deri tani janë qasur një aseti kombëtar sikur politika e jashtme. Pra, këtu kemi të bëjmë tashmë me sulm ndërpartijak, me një parti politike që e sulmon partin tjetër politike, për shkak se më nuk janë në koalicion. Pra, kjo është vetëm vazhdim i logjikës partijake në të vlerësuarit e politikës të jashtme, që na ka dëmtuar jashtëzakonisht shumë. Nëse dëshirojmë të dalim prej këtij lajmi ditës e di që nuk të ka ikë Aldin, mirë po për të vendos le të themi tonin e debatit këtu e tutje u përmendën edhe me qëllim po i quaj çnjohje edhe pse e di që nuk ka kategori juridike të tillë, po kështu po i referohet shumë kush, edhe me qëllim po e përmendi. Nëse do të pyesja cila do duhet të ishin për ne kabinet të ardhshëm 3-4 prioritetet kryesore në diplomaci dhe në integrimet, çka do të listoje? Unë mendoj që konteksti i brendshëm dhe mënyra se si ka funksionu qeveria PAN, me çfarë dush kabineti që do të përfaqësohej në politikën e jashtme, do të ishte katastrofale për shkak se ndarjet e brendshme, çarjet të sulmet, tu kanë ardhur si pasojë e një procesi elektoral që kemi tani më mirë, po këtu kanë ekzistuar edhe më parë, vetëm sepse janë kamufluar për faktin se kanë qenë së bashku në pushtet dhe Enver Hoxhaj është goxha një spin doktor i mirë për me i fshef qëndrimet e tij kur është në qeveri, ndërsa është goxha i mirë po ashtu. Po mendoj është mjeshtër diplomacisë. Kundërshtar. Po jo se tërheqja e njojeve nuk është proces i ri, do më thonë ka qenë 2 vitet e fundit. Ku ka qenë ministër i punëve të jashtme kemi pas njohje, trendi ka qenë duke u rrit. Prej vitit 2014, nasi pu dënë me bo debat, kështu prej vitit 2014 deri tash i veç 5 njohje. Në vitin 2017 dhe 2019 ju keni qenë në qeverisje, edhe prej vitit 2014 deri në 2016 po ashtu keni qenë në qeverisje. Nuk ju amniston fakti se ju nuk e udhëheqni Ministrinë e Punëve të Jashtme. As juve, as zotrin Ramadani. Kur jeni në qeverisje, duhet ta kuptoni se duhet jetë mentalitet shtetëror mënyrën se si duhet funksionoj politika jashtme. Dhe ju t'i ndani gjërat në formë sikur jo po tash qenë ka pacolli dhe pas ka qenë një efektiv. Nëse ka qenë një efektiv është dasht të thirret një mbledhje urgjente, se po flasim për interesat mëdha kombëtare, po flasim për një raportim i cili është bërë para disa muajve. Ne kemi raportuar për shembull nga letra që i ka ekspozu në media Dačić dhe cilat nuk kanë marrë një përgjigje. Unë pajtohem që diplomacia kosovare ka qenë absolutisht jo efektive. Por ajo çfarë dua të them është që unë duhet t'i sulmoj gjitha partitë e PAN-it se të gjitha kanë qenë në një ombrellë të qeverisjes. Para se me të vendosim pozitë ofanzive, po të vendosim pozitë analitike, veç po ndalemi në atë që po bartet si prioritet. Se do flas për procesin e çnjohjes. Sot, nuk ta përfundoj, sot kur po flasim, presidenti i Çekisë, Miloš Zeman, ka pas një vizitë në Beograd dhe aty ai ka paralajmëruar çnjohjen. Është demantuar nga Ministria e Punëve të Jashtme të Çekisë, sepse dim që Çekia është një demokraci parlamentare dhe si e tillë nuk është se presidenti mund të marrë vendim për çnjohje. Por, tash te analiza jam. Kjo nuk kupton që edhe brenda vendeve të BE-s ka qarje. Dhe pse po ndodh kjo? Tash është pjesa e analizës. Është pikërisht qarjet e brendshme, mos uniteti i brendshëm, mungesa e një politike të përbashkët. Përderisa zotriu Nezaj, nëse përfaqëson Partinë Demokratike, Partia Demokratike asnjëherë për shembull gjatë këtyre viteve nuk ka qenë e qartë edhe për ndarjen territoriale apo me ato që është kamufluar si korrigjim territorësh nga presidenti Thaçi. Edhe këto e dim ku ka funksionuar lidhja. Lidhja ka qenë sepse presidenti Thaçi ende ka pushtet mbi një pjesë të PDK-s. Është e pakuptueshme sot të flasim me terma të analistit, persona që kanë qenë në pushtet dhe kanë mbajtur pushtet. Absolutisht nuk po e amnistoj. Pas më tepër zotri Hoxha, veç ta përfundoj për fund. PDK-ja ka qenë me shkoj. Ne jemi arkitektë politikës të jashtme. Absolutisht. Kjo është vetëm plotësim. Po, le të jemi të qartë. Veç të fundit që dua ta them është se paaftësia e ministrit të jashtëm, se ka qenë ashtu i paaft, ju ka mundsu sidomos nga një kabinet qeveritar i cili i ka ndarë resoret brenda qeverisë. Dhe kjo ju vetëm nga Partia Demokratike. Mos të harrojmë kush është ambasador në Çeki tash,
i Kosovës. Teknikisht është charge d'affaires. Por, si do që tjetë. Do të thonë, emrimet politike, tash vim të aja pjesa se pse si ka funksionu qeveria me qarje të vazhdueshme. Thonë, duhet unë e di që janë proces elektorale, unë nuk jam rival juaj, unë jam vetëm kundërshtar politik i juaj i kësaj mendësie të Prana po përpiqem të bëni legjitim e gjithë qëndrimin edhe politik, por ato po të ndërprej. Nëse mblen pak lart të kisha lutur nga 5 minuta i bashkërisht edhe me kolegë tjerë. Pse e përmena rastin e ndoshta mos përmbushjes detyrave dhe obligimeve nga ministri i jashtëm, dhe pse e përmena rastin e taksës. Në agjendët e jashtme, do të thonë diplomacinë evropiane dhe ndërkombëtare, Kosova nuk shihet vetëm për një perspektive. Do të thonë kur merret akti për me njoh një shtet, analizohet një proces kogje i gjatë historik. Na kemi pas rast, do të thonë se nalëm 3-4 vjet përpara e shohim që kuvendi jon ka qenë i mbushur me 3 elemente. Ka qenë me gaz, lëtçellës, ka qenë me shishet Molotovit, edhe me veprime antiligjore. Kjo pikërisht është bë nga përfaqësues të popullit. Tash çfarë njohje pritet për shembull, çfarë perceptimi pritet për shteteve me të njoft, momentin kur shihet që përfaqësuesit e një populli nuk e respektojnë, do të thonë, sovranën e vet. Po teritorin s'po e respektoni. Kjo pjesa mund të flisni për gaz, por ju e keni hapur temën e territorit. Ndërsa te taksa me të bërgjën se mund. Ka shkelje të kushtetues. Taksa u kthy me një instrument fushate. Okej. Do të thonë, suspendimi i secilës nuk e kish dëmtuar Kosovën. Do të thonë është bërë tash si instrument abuziv. A është pjesa e agjendës diplomatike të juaj me suspendu nëse jeni në qeveri? Kjo pritet mos i fitojmë zgjedhjet. Do të thonë s'keni përgjigje. Kemi përgjigje, i fitojmë zgjedhjet. A keni me suspendua ju? I fitojmë zgjedhjet, edhe dikur pritet hapat e më të tjeshme. Pyetja me ka po ose jo përgjigje. Kjo është pyetje mbyllur, nuk jam zëdhën si partisë. Mirë po, pas fitimi i zgjedhjeve. Po besoj që janë dy kandidata do të po me saksi. E para, unë mendoj edhe pjesë e partisë cilën jam, e kemi diskutuar shumë herë, analiza për rezultatin individual ose partijak të numrit të njohjeve është analiza e pasakt. Mos harroni, atëherë i bie që në vitin 2008 kush ka qenë ministri i jashtëm ka qenë Skënderbeu i Kosovës. Po, mos harroni që numri më të madh të njohjeve e kanë pru partnerët ndërkombëtar. Në krye me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Shtetet e fuqishme në Bashkimin Evropian, edhe shtetet e rajonit po ashtu. Dhe ky ka qenë një projekt i përbashkët i mbështetësve të Kosovës, në cilë ne si institucione, unë e marrë përgjegjësinë për ato që më takon, periudhën që më takon, fushën për cilën kam qenë, dhe më me marrë përgjegjësinë edhe dojnë edhe për shije burë, po kjo është situata për cilën po flasim. Ne kemi pas disa procese, pra po e largoj pjesën e numrit njohjeve, normalisht që ne kemi shtypë edhe programin për ndryshët, edhe është tepër e qartë se një investim më i madh shtetëror i Kosovës për rritjen e komunikimit deri edhe të njohjes, sigurisht me qëllim të njohjes, për i pesës së shteteve të Bashkimit Evropian që nuk e njohin Kosovën, dhe 4 për tyre 4 që janë anëtare të NATO-s, është jashtëzakonisht e rëndësishme. Edhe ky synim është para po edhe në strategjinë e sigurisë kombëtare që kemi kalu në Këshill të Sigurisë edhe në qeveri, por fatkeqësisht për shkak të rrethonave të krijuara për dorëheqjes së kryeministit, nuk ka arritur që dokumenti më shku më miratu përfundimisht në Kuvend Kosovës, sepse aty mirët vendimi final. Pra, ta heqim qasjen prej asaj meritave apo jo meritave saj përket njohjeve. Normalisht që njohjet janë jashtëzakonisht të rëndësishme, e rritin subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës, por se
synimi i deri tashëm, sidomos i deri para nive të gjysmën, se këto është për mua është tepër e qartë, për vitet tona dhe kryesisht për vitet 2010-2011, e gjithë politika jashtme e Kosovës, dhe këto shpresoj në analizë të arsyeshme, e gjithë politika jashtme e Kosovës është fokusu ka një rrugtim, ka një proces, dhe ai ka qenë dialogu me Serbinë. Madje edhe e kemi dëgju jashtëzakonisht shpesh, edhe kolegë tonë në për parti tjera që kanë pas përgjithësi, që kanë nëse na ecim shpejt edhe kemi suksese në marrëveshjet me Serbinë, do të na vinë njohjet. E keni dëgju sigurisht. Shpesh. Ajo që po, ka qenë, ndoshta tentim, po ka dalë tentim i gabushëm. Dhe nëse shene në periudën e këti një vjeqare e gjysmë, ajo që ka ndodhë është qartë se për Kosovën, për qeverinë e Kosovës, dialogu me Serbinë nuk ka qenë alfa e omega e Kosovës, nuk ka qenë jeta e Kosovës, pra nuk ka qenë, është jashtëzakonisht me rëndësi, është interes nacional i Kosovës me të kalu konfliktin me Serbinë, por se ne duhet ta kemi qartë, dhe kjo është orientimi ynë, duhet ta kemi qartë se jo gjithçka, jo në kostën e gjithçkajt në Kosovë, duhet vendoset me prioritet dialogu, jo në gjithçka, sikurse u përmend nga kolegu, tërheqja, pezullimi, largimi i tarifës, jo në gjithçka që Serbia kërkon në raport me Kosovën ne duhet jemi amen, dhe po ashtu, ne duhet të vazhdojmë strategjizimin e interesave tonë nacional. Unë kam qenë pjesë një procesi, sikur se kemi diskutuar shumë herë edhe në këtë studia, një procesi që ka qenë proces lobimi ose informimi partnerve shtetëve të NATO-s, kam qenë gati 20 shtetet të NATO-s. Ne kemi pas, edhe këtu nuk për më shefin, nuk për qes as gësha ndë as këni, kemi pas në një fazë munges të koordinimit mesazhet të institucionit Kosovës sa i përket FSK-s, sa i përket mesazhet të jashtëm të FSK-s. Në momentin kur unë po flas për procesin që në kam qenë i angazhuar vetë, në një moment caktuar kemi arrit me të kalu duke i largu idet gjoja kreative se ky proces mund shkoj edhe në dialog, se ky proces është ma pak i rëndësishëm se sa investimet ekonomike që mund të na vinë, zonat e lira ekonomike në veri e tilla. Por kur e kemi kalu, kemi pas sukses. Dhe kjo është një prej elementeve që mund të flas me përgjithësi sepse kam qenë i angazhuar. Pjesa asaj, po flasim për situatën deri më tani, nëse për 20 minuta emision shkon në diagnostifikim të gjendjes, nëse do duhet flisnim për ato që janë, folëm për shnjohjet si rrezik, çka tjetër do duhet ishte prioritet sipas asaj që e keni vizion për këtë zgjedhje? Ne si lëvizje, padyshim që për momentin jemi të fokusuar sikur më parë në alternativën tonë qeverisëse. Mirë po për hir të vërtetës, unë mendoj që duhet të diskutojmë pak çështjet që u ngritën nga dy kolegët tonë. Unë mendoj që mi gjitha ajo çka pam sot është që dy ish partner të koalicionit qeverisës janë në tavolinë dhe flasin për qëndrime diametralisht të kundërta. Pra, kemi të bëjmë me një mentalitet qeverisës që për 4 vitet, për 2 vitet e kalume, po të gjithë mandatin e tyre nuk kanë arrit me u koordinu. Në rand të parë Partia Demokratike. Ajo gati që u pranu, edhe nëse pajtohemi me ato që deri me tash. Pikrisht pra, kjo është kristalizimi më i mirë se si është po politika jashtme. Që ma jep prap vegzën me ju pyet çka këtu e tutje sipas jush. Pikrisht, aty po du me dalë. Unë e kam një përgjigje për vërtetës, të lutem. Për hir të vërtetës, unë mendoj që mentaliteti me cilin kanë qeverisë pra bazohet në këto argumente. Përballë diskutimit për territoreve që përbën shkelje kushtetuese, këta e ngrisin çështjen e gazit. Kjo është komplet nonsense. Jo, kjo është temë mirë, veç nuk është përgjigje në pyetjen që e bona. Nonsense. Në anën tjetër, çka mendojmë ne si lëvizje vetvendosje çka mendojmë ne si lëvizje vetvendosje për dialog? Këto mas, jo për dialogun, po vlen, okay, për politikën e jashtme. Jo, u ngrit për zotrit. Mirë, u ngrit, po ma jep veç idenë e juaj. Ideja jonë edhe vizioni jonë është që
Mbi të gjitha, ne duhet t'i bëjmë vlerësim procesit të deri tanishëm. Dialog. Edhe të dialogut, edhe komplet të politikës së jashtme tonës. Për shkak se ne mirëfille e dim se brenda sistemit ton diplomatik, të shtetit ton, të politikës ton të jashtme, ka burra dhe gra të talentuar dhe të zot. Kemi ambasador të karrierës. Për fjalë tjera, pa pas vlerësim s'keni ide. Jo, aty po dalun. Ne duhemi që në start ta vlerësojmë ato se çfarë është bërë tash e një dekadë me sistemin ton diplomatik. Dhe pasi ta kalojmë atë, ne do të kalojmë te faza tjetër. Që është? Ne kemi parapo që përballë dialogut me Serbinë, që ka qenë boshti dhe që na ka marrë energjinë më të madhe në politikën e jashtme, e para ta bëjmë vlerësimin dialogut të drejtanishëm, pastaj definimin e synimeve tona. Na jemi lodhur të dëgju për një normalizim procesi. Atëre jo, është absolutisht substancial. Keni fol për vitet të tona, keni fol për normalizim të marrëdhënieve me Republikën e Serbisë. Çfarë është normalizimi? Ju atë vetë nuk e dini çfarë është normalizimi. Mes dy shteteve është rregull i shkruar, është rregull parimor që kërkohet si mas rezolutë të Shkopit Bashkuar për përgjithësi të mirë. Është rregull. Nëse keni uri elementare në diplomaci, ju jeni kristalizimi më i mirë se si e keni parë ju diplomatik. Ju keni qenë partneri kryesor në koalicion dhe vini na thoni sot këtu se kjo është për shkak të mos përgjegjërisë së koalicionit. Andaj lëvizja vetëvendosje është jashtëzakonisht e qartë, jashtëzakonisht e fokusuar në ofrimin e një alternative, në ridizajnimin e qëllimeve tona diplomatike. Vetëvendosje është specializuar vetëm në vlerësim. Jam në gjendje të diskutojmë për të gjitha. Ne e diskutuam. Po, absolutisht. Vetëm të kjo pjesë për... Po, vetëm pak. Për këtë pjesën të dialogu, e para, do të thini vjetë e gjysë asë një marrëveshje s'ka ndodhur në Serbinë, apo? Po. A pajtomi? Po, mirë po, për një vjetë e gjysë, efektet e marrëveshjeve të mëhershme po vazhdojnë. Po, okej, kada. Ne përjetojmë ato efekte. Po, ki drejt. E dyta, e thatë edhe pajtona. Absolutisht. Në pak ka qenë në kohën e vlonit, ka qenë pjesë e saj, vlerësimi i procesit dialogut. Po e dinin që qeveria njoftë e para ka qune raport informues për kuvernën. Dhe ne si lëvizje kemi kërku që të shurtohet ai raport. Po pra, po kemi. Edhe pse ka ardhur prej pushtetit. Në rregull, dhe kjo tregon për konstruktivitetin. Po ai ka qenë raport informues për kuvernën. Pra qeveria ka bën një raport. Ka qenë më e mira, më e keq, sigurisht që mundet më bë. E treta, synimet tona në dialog. Fat, edhe unë pajtona po ashtu. Për synimi i asaj që është dhe tash vetëm normalizim, kemi të i përqosit, është dialogu është për njohje. Dhe prapë kemi kalu prej një procesi që ka qenë gjoja teknike politik, dhe është shujt në tënësi si normalizim, e di rezolutën, por se tashma e dini që edhe me letat e president Trump flet për njohje reciproke, pra nuk ka ma interesim që ky proces tjetë për normalizim, po është për njohje, dhe këtu ka linë problemi. Dhe cili është problemi? Sepse disa në Kosovë kanë mendu që për këtë njohje, Kosova ban me dhonë edhe teritori. Kosova ban me dhonë Republika Srpska. Po që kam i bo 10 viteve që në shkun këtë? Po të gjëbre, po tash, janë njësë me qojtë. Në kuptimin po e dine meritor për këtë gjendje duhet me dhonë përgjithësi. Po edhe unë po besoj që këta kanë me dhonë përgjithësi. Që një vit e gjysë ka përfundu këtë proces. Që një vit e gjysë në dalë këtë proces dhe ka dalë këtë mirë. Po efektet e aty në marrëveshje është vazhdojnë. Ato që përtoni me bo, na e veç e kemi bo që një vit e gjysë. Si ta vazhdojmë tutje. Ku janë rezultatet? Po cilë rezultate, a ka dialog sëtë? Ku janë rezultate? A ka dialog? Shumë shkurt. A është akune e në kështë i Kosovës në dialog? Keni folë për vitet të tona, për normalizim. Jo. Që një vjetë të gjysë jemi. Kolegu nga vetëvendosja, dhe me thonë, foli faktit pa vërteta, foli faktit pa vërteta, e tjerë. Unë nuk e di që mundet diçka me qenë edhe fakt edhe pa vërtetë. Jo dha vlerësime, dha gjona u mundu dhe me thonë me hedhe në mjegull. Elementare vlerësimi. Unë vetëm mëson me të gjuhë bre pak. Mëson me të gjuhë. Kjo është problemi vetëvendosjes. Se këta nuk ndëgjojnë, kur tjetër i folë. Për atë punë jo mund, veç për fundojnë. Unë kam vetëm një pyetje. Qysh mundet vetëvendosja me udhëheqje në diplomaci të madhe, një shteti i ri në Evropë, kur
për pushtetin të cilin e ka fituar në prizren për një fije floku, i ka kalu kret keq menaxhim, ka kalu domthon keq menaxhim, ka kalu me nepotizëm, për prizren, nivel lokal. Po aty thirrën parimet. Aty thirrën parimet. Debatit zotëri. Aty thirrën parimet. Çka pritet, çfarë shkallët pritshmërisë ka vetëvendosja nesër kur merr pushtetin? Unë mendoj që çështja që ju sapo ngritet nuk vjen në përgjigje. Është për keqardhje. Jo, s'keni përgjigje. Aty është problemi. Është temë, hiç. Po flisni për prizren. Aty është problemi. Bën, po veç një gjallë, se këtë debati sonte po koncentrohet në politikë jashme, e ka shumë nivele. Domthon dialogu nuk është e vetë një politikë dhe fatkeqësi që sonte këtë aty veç debati po shkon. Hajde të flasim se çka do duhet bënte shteti i Kosovës, cilat duhet të ishin prioritetet, edhe jo vetëm tu i tregu cilat kanë qenë problemet, po përmes aty në që gjatë gjithë këtyre viteve kemi pas, hajde gjejmë mësimet që duhet t'i marrim. Mendoj që mas pari nuk edhe çështja e njohjes si nuk është elementi i fundit në forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar. Kur e merr njohjen nuk do të thonë që me atë shtet ti i ke kry gjitha, u kry, po dush me vendos marrëdhënie bilaterale edhe me forcu në vazhdimsi, si nga aspekti politik, po ashtu nga ekonomik edhe kulturor. Edhe nga hulumtimi sepse të njohja forcon kredibilitetin. Po, s'ka. Të lut, pa jas është aksiomatike pse po thu gjona që janë logjike, edhe janë të kuptueshme. Njohja e forcon subjektivitetin, por në është e natyrshme. Ku gjë s'po zbulon këto. Po a bën të lutem veç ta përfundoj argumentin tim. Domethënë, ne gjatë këtyre viteve kemi pasur që edhe nga vendet që na kanë njohur, kemi pasur probleme në traktativat tona të për shembull në Interpol nuk e pas përkraje nga Polonia, nuk e pas përkraje nga Japonia. Çka nuk kupton kjo? Kjo kallëzon se shteti jon, diplomacia jon ka dështuar që ta forcoj marrëdhënien bilaterale me shtetin. Që po supozojmë që e ke mirë, po. Je kam kthen aty ku vetë do ishe me dalë në diagnozë. Nëse të pyes për këtu e tutje nga hulumtimi yt, çka rezulton që do duhet ishte prioritare, mi jep 2-3 tema edhe 2-3 ide ku duhet koncentroj 2-3 segmente diplomatike. Unë menoj mas pari te 5 mosnjohje e BE-s, është shumë e rëndësishme sepse ne nuk kemi par asë një politik proaktive, madje jo vetëm nga aspekti politik, po edhe ai kulturor, nuk kemi pas shkëmbime gjatë këtyre 2-3 viteve, nuk kam pa me 5 vendet mosnjohje sikur Spanja, Greqia, Kipro, Rumania dhe Slovakia. Më thonë, është e tmerrshme ta shohësh qeverinë e cila nuk e bën më të mirën e vete për të arritur që te këto vendet të tentoj që ta ndryshojnë qëndrimin. E dim, po përveç tjerash, duhet me pas një strategji të re të diplomacisë kulturore. Nuk ka pas, do më thonë, diplomacia jonë veç o fokusu njohjet, edhe në këtë kanë dështu. Po nuk kam pa diplomaci kulturore. Diplomacia më e madhe në këtë vend kove të fundit që të bo padasht ta marrë edhe non-stop vetëm të sulmoj, po ka qenë përmes sporti që e kemi pa. Edhe aja nuk o që shteti e ka bo. Dhe më thonë, shteti, zdia e keni pa, gjithë politikanët janë vërsullur tash të sportistëve, edhe i shfrytëzojnë ata si një medalje e mirë për përfitimet e tyre elektorale. Edhe po të pysë edhe diçka në kuptim të orientimit, i kthejmë asaj. Ku kemi, domthon kretë lider të botës, Mirë, po ju në fushat zëdhore. Kretë lider të botës e mbështesin ekipet shtetërore. Kontorja e Kosovës për futboll për çizmu edhe një çështje. Edhe precedenti i Amerikës se ka përkrah, edhe kancelora gjermane dhe kretë. Kuptim që nuk është rësi. Teorik. Qemet e bona në korrisi. Jo. Në kohën kur pritën zgjedhjet e reja. Ajo është tjetër shka. Që pritet me teorik, po flasim, a do duhet ishte vazhdimi i njohjeve si të tilla, apo koncentrim më i madh në organizata multinacionale, këtu e kam parasysh dështimet që kena pas në Interpol, UNESCO edhe Këshilli të Evropës edhe gjëra të ngjashme. Shkurt ama. Vërtet duhet një rishikim, se edhe në Interpol tash po paralajmërohet që në tetor mund të kemi një riaplikim
Do thonë së shpejti, nuk jam i sigurt për, është i mundshëm, por ne nuk guxojmë sikur pula pa kokë vetëm të aplikojmë në organizata të cilat nuk e kemi mbështetjen. Mos harroni, në tetor të vitit kaluar, kur kemi aplikuar në Interpol, ministri i jashtëm Pacolli fliste me një ton tepër siguru se ne vetëm do të jemi pjesë e Interpolit. Dhe nuk ka vetëm. Prandaj unë besoj që ministri i jashtëm i ardhshëm që do të jetë, përveç një kabineti profesional, se ju lutëm, unë duhet me kallëzu dhe një gjob prej aspektit gazetares. Nuk kam pa unë e kësi qeverie cila nuk përgjigjet, nuk ma një konferencë për shtëp me dole, me i dekonstruktu, qofshin nëse janë fake news të daqiqit nuk mjaftan që të shkruash në Twitter, por duhet të dalesh të ambash një konferencë për shtëp, ku i thirë gazetarët edhe të regon për të dhëna kredibile, ku nëzjerë nota të shteteve... Aty pajtona me juve se njëjet nuk bëhen me cifrima, njëjet nuk bëhen me cifrima, po dhe njëjet nuk pritet që mundën më rritë për shemë në vizion që kolegu nga vendosja tha. A pajtomi me një gjohë se njëjet nuk është që vetëm varen, na po flasim për konfliktat të branshme, sepse nuk është që Kosova të siguroj njëjet 5 shtetet mos njësë. 5 shtetet Cila është qasja ju ndaj tyne? Duhet këthem pak disa vite më herët kur është negociu marrëveshja e stabilizimit të shqetësimit. Nuk e di, për shembull, në çfarë niveli keni qenë qasën atëherë, por kam qenë drejt për drejt i kyçur në atë fushë. Momenti kur kemi arrit me diskutu marrëveshjen, ka qenë konsensus i brendshëm i shtetëve anëtare që kjo marrëveshje le të arrihet, po jo njohja, domethënë garantohet. Ai ka qenë konsensusi më i lartë. Pra ju keni pranuar që mos më pas garancë për njohje. Jo, njohjet, nëse e ki pak një uri elementare në drejtën ndërkombëtare, ti e din që njohja është akt unilateral i një shteti. BE-ja nuk njeh njohje. Absolutisht. Organizohet, nuk njeh. Mirë, po ju keni pranuar diçka të tillë me qenë pjesë le njerin ta përfundon. Po atëherë je kundër Bashkimit Evropian. Në asnjë mënyrë. Që është teme mirë, po jo sonte. Sonte. E përmendë pesën mos njohë se ma herët, u përmendën 2 prej çështjeve tjera, edhe e di që ke qenë direkt i përfshirë në disa prej aplikimeve në organizata multinacionale. Po flasim për qasi këtu e tuti. Me që besoj, edhe po e zgjasë që këtë pjesën e dështimit nuk i qare pa u pajtu. Ose që s'kemi shkëlqyu shumë në antarësi. Me se cilën rast ku Kosova ka dorë keq, se cilën rast ku Kosova ka dështu, jo vetëm që duhet më pajtu, po duhet me thonë edhe me gjithë formën qysh me ndrejsh, qoftë përmes votës, qoftë në forma tjera. Sikur se edhe në rastet kur ka pas sukses, pra duhet me thonë tjetërën, a duhet me thonë meritën qoftë përmes votës, qoftë përmes forma tjera. Unë qka e kësha lutë se cilin, vetëm të largojmë këto formulimet dhe mëdha pula pa kry e të mërshme për asne veprim, sepse nuk janë këtë sakta. E pora nuk ka aplikim për Interpol si vjetë, ka pas të në tem... Me informim për e buren nuk nga keni majt, ta përshet, dikush të që ka, kështu që është... Pe japë qëtë pjesën që unë e di... Dakar. Që keni qenë një qeveri? Që unë e di, po bre, e vërtet, për që ato s'jena mu. Edhe pse nuk ka pas tentativ, respektive shfillim të procedurës, ka probleme edhe të vendit, edhe të aspektit përkrahjes, edhe të këshillave të partnerve. Vendi është në Kili, diku me 17 tetor, që është jashtëzakonisht shumë e shkurtër, dhe si e tillë edhe realisht për thamania, edhe vendi nuk është në diçka që i shkon në avantazh Kosovës. Pra ka pas analizë, ka pas edhe sistem që të aplikohet. Procedura është aty, ku të mbohet asambleja e përgjithshme e Interpolit në ato ditë në mes tetorit, ajo procedurë vazhdon, por se unë besoj që Kosova nuk e vazhdon ma tuti procedurën, sepse duket që gjasat janë jo serioze për të fitu edhe për qenë pjesë Interpolit edhe këtë rol. Sa i përket peshës së shteteve, në disa shtete ka hezitime tepër të madje edhe të mundësisë komunikimit. Me Qiprën ka problem të madhë edhe në mundësinë e komunikimit institucional, po tham personal
të njerëzve. Duhet me parë pozicione strategjike Në rastin e Greqisë, çështjeve ka tyre. jashtëzakonisht avancim. Nuk ka njohje. Po të gjë ambasadën, a ku të pyes. Ambasadë hapet në ditën për një. Zyrën ndërlidhëse. Po, a dini që ka zyre ekonomike të Republikës Kosovës në Atinë? A dini? Po, e dim, po. Po, a nuk është një hap? A përse që është një hap? Nuk është... Ka zyrë ndërlidhëse të Greqisë prej pas ka, luftës. se është me rezolutin 244. Na po flasim me këtë punë në nivel është me tjetër. rezolutin 244 dhe Rusia ka zyre. Po pikërisht, po. A mund ta quajmë që kemi lëvizje. Kina ka. A vëtoni. Do më ka lëvizjet janë tepër të gatashme, unë besoj që që tha dhe Leartin pjesën e arshme, do të synimi duhet me qenë, edhe jo në do tjetë nëse e marrim përgjithsin, në peshën, tu i përfshi edhe kaqën, ose këto katër për këtyre që janë në NATO, që është edhe një aspekt tjetër, sepse aty kem argumente jashtëzakonisht më të mëdha për kontributin e Kosovës, sepse në atë organizat tjetër për NATO kërkohet edhe kontribut, jo vetëm privilegj ose beneficione, po edhe kontribut Kosovës në këtë pjesë. Ajo që është jashtëzakonisht më e rëndësishme është Kosova me vazhdu kontributin e vetë në nismat koalicionet globale, sidomos në luftën kundër dukurive negative globale, që kjo terrorizmit, shka është jashtëzakonisht më e rëndësishme, edhe këtu ka pas sukses Kosova, pra duhet ta themi që madje ka kontribu financiarisht me shumë modeste, por vetëm për me marrat përgjithësin ndërkombëtare që quhet. Çka është jashtëzakonisht më e rëndësishme është në organizatat në cilat është Kosova dhe këto nismat rajonale, ne synojmë dhe kemi si me thonë interesimin jashtëzakonisht madh që të bëmi pjesë e A5-ës dhe nëse Kosova bëhet pjesë e A5-ës, ajo automatikisht kthehet në A6, karta Adriatikut 6 pasaj. Dhe këtu e dini po ashtu që veto e Bosnës në këtë rast e ka pamundësu Kosovën dhe tash me gjithë se Kosova është antare vëzhguese. Reykjaviku dhe organizata tjera nismat rajonale, Kosova jo vetëm që duhet të rrit angazhimin, dhe kjo është synimi jonë me rrit angazhimin, por edhe ato ku është antare, t'jemi ma aktiv, t'jemi me nisma ma shumë, me iniciativa ma shumë, që Kosova t'jetë një lloj qende disa iniciativa, qoftë në luftën kundër krimit transnacional, sepse ka edhe kapacitete, edhe të kaluar tashmë që 20 vjetë edhe me prezencën ndërkombëtare, pra janë elemente që e ndërtojnë pamjen e Kosovës në tanësi. Në politikat e mëdha, globale, në çështje geopolitike dhe geostrategjike, kryeministri Haradinaj e ka thënë në formën ma direkte të mundshme, ka thënë Kosova nuk ka politikë të jashtme. Po dëgjoj, tash veç ide. Nëse diçka është në rajonin ose të ishujt paqësor atje, ne e përcjellim politikën në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe shumë rajone tjera për cilat na as nuk kemi interes direkt, dhe as ata nuk kanë interes direkt. As nuk kemi njohuri, dhe as nuk kemi ekspertizë, dhe s'kemi as kapacitetin madje as një ambasadë hapin. Pra, ka plus shtete në përbot, ka plus shtete në përbot, po pse? I rrisim kapacitet. E dim që është duke rritun e mora si shembull. Pra, ka plus shtete në përbot, cilat, po dëgjom, ka plus shtete në përbot, cilat e përcjellin politikën e jashtme në çështje të mëdha gjeopolitike. Dhe aty, po flasim e hekum për njohjet, e hekum njohjet. Po flasim për politikë jashtë. Pra, nëse një çështje është për një çështje që bën pro SBA-ja dhe pro edhe kundër Rusia, nuk kemi na çka e bëjmë analizën cili është interesi ynë. Apo kupton që kjo është ideja se kryeministri e ka thonë, në këto raste na s'kem politikë jashtë. E përcjellet. Kjo është rëndësi disfatiste. E kemi rastin konkret pra është kontribuese. Lojnë na mishë në krym punë neve. Në këtë rast, nëse për një politikë caktuar, për një votë të Kosovës, SBA-ja lyp votën pro të Kosovës dhe Rusia lyp votën kundër, votoni kundër. A e bani ju analizën cila na del ma mirë?
Mirë po jo të Vetëm a e bani analizën. Jo të gjitha Po që për mani, cilën do rast? A e bani analizën? Nëse e bani, në rregull, s'po tham kërgjo. Na nuk e bojmë. Na nuk e bojmë. Na fora se Shteteve të Bashkuara na jemi në krah politikës. E shohim si udhëhes politikës jashtme në këtë tema. Në çështje që janë të ndërlidhura me ne, në çështje që janë të ndërlidhura me ne. Vetëm ta përfundoj. Po, dëgjoj, në çështje që janë ndërlidhura me ne. Keni një njerëz të thonë që Amerika për e ka bën stilin se Ramushi s'pëlqen për toks. Do më që si loj kontrabonda, edhe kontrabondat propagandës. Edhe argumentimi juaj më parë ke i këtij niveli. Unë mendoj që nuk ka nevojë tashmë më u diskutu. Lëvizja vetëvendosje është e votuar për qytetarët. Na e mojnë politikën tonë. Nuk ka nevojë me diskutu. Kur çështje në rajone të ndryshme, në rregull. Veç për çfarë? Me shumë shkurt kalojmë te programi. Burimi e përmendje. Ja ta vash fjalës pas një Kalojmë te programi më të absolutisht. Me besoj shumë që lëvizja vetëvendosje s'ka asnjë program për politikë të jashtme. Në asnjë mënyrë. Lëvizja vetëvendosje garante për politikë të jashtme. Me ngrit me burimi. Burimi e përmendë shumë mirë rrjedhën e tjerë. E përmendi edhe këshillat që na vinë nga miqtë tonë, domethënë nga evropianë dhe nga amerikanë. Unë du me rikujtu 3 letrat e presidentit Trump, të administratës Shtetet Bashkuara të Amerikës, drejtuar kryeministit Haradinaj, qeverisë Kosovës, një numër i madh i kongresmenëve, zyrtarëve të lartë amerikanë, senatorëve, miq shtetit tonë, shtetit të ri, edhe në çfarë drejtimi zoti Haradinaj u sjell ndaj krejt këtij lobimi, këtij këshillimi ndaj Kosovës. Çka boni zoti Haradinaj? Çfarë veprimi ndërmori? Dhe me thonë kemi pas një diplomasi shumë të madhe, kemi pas një numër të madh zyrtarëve të amerikanë në Kosovë, të cilët e këshilluan zotin Haradinaj, i dërguan letra, decisivisht kërkuan suspendimin etj, edhe çfarë veprimi mori nuk jeni në gjendje me më dhon përgjigje, a dëni me respektu ato këshilla? Ju s'po thoni apo dëni me suspendu vetë? Ju s'mora përgjigje për këtë. Është tepër e qartë që kur bëhet fjalë për diçka që lidhet me thelbin e Kosovës, shtetësisë Kosovës, ne mund të kemi edhe mos pajtime. Tarifa ka mbet, nëse e dashët përgjigjen, tarifa ka mbet. Pra tarifa është, dhe ju nuk e keni guximin me thonë që e hekni. Kryetari i partisë juaj dhe zyrtarët lartë kanë thonë na do ta mbajmë taksën. Lëvizja vetëvendosje ka qenë më e zëshmja në këtë pikë. LDP-ja sot është, po thotë do ta mbajmë. Krijimi të vetëm një problem, vetëm një problem ka qenë në kauzat për cilën është argumentuar më shumë ti prej lëvizjes vetëvendosje. Edhe mirë është që keni po na i kemi realizuar. Ne këtu kemi jetu. Na i kemi realizuar. Dim kontekstin politik për cilën gjithmonë është një pyetje, ngazmën se jemi edhe a dojmë vetëm me fola dhe me realizojmë. Se na për realizojmë. Edhe për vlerësimin, edhe për këto, i kemi realizuar. Kemi realizuar shumë ma shumë. Në që kjo është ideja. Na vetëm kemi fillu me realizuar. Edhe me largimin e kësaj idejes, dialogot, veç për normalizim. Edhe për shkëmblim të kemi bo vlerësim. Program çka prej çështjeve që u ngritën përfshi pesjen mosnjohëse edhe organizatat multinacionale parashihet në program ose e keni në ide. Strategjia e lëvizjes vetëvendosje është që të ndërtoj një politikë të jashtme e cila ndërtohet në një partneritet edhe më të fuqishëm me miqt ekzistues, por përveç kësaj të arrisim partneritetin. Në anën tjetër, ajo që ka ndodhur deri tash duhet të ndrohet. Pse duhet të ndrohet? Për shkak se i gjithë subjektiviteti ndërkombëtar i Republikës sonë është kufizuar në njohjen ndërkombëtare. Ne mendojmë që duhet të shkojmë përtej kësaj, ta përforcojmë Kosovën edhe me diplomasi kulturore, me qendra kulturore, të cilat janë hapur nga pushteti i vjetër, mirë po kanë dështuar. Janë shembull dështimi klasik. Dhe ne mendojmë që cila për shembull është? Mas pari e ki qendrën kulturore në Istanbul, ka dështu. Totalisht ka dështu. Ka dështu për shkak se ka mungesë të koordinimit total. Pastaj edhe gjithandejnë për Evropë. Evropa është tash po vazhdojmë. Lutem. 40 shtete ka. Jo, është e madhe, po ju keni hapë shumë pak. Pika. Qendrave kulturore. Ne kemi menduar që përveç kësaj me e ridizajnu politikën e jashtme. Në çfarë mënyre? Deri tash ajo çfarë është pa dhe fokusi ka qenë te subjektiviteti ndërkombëtar përmes njohjeve dhe te koncentrimi i
marrëdhënieve me 5 vendet mosnjuese. Nëse lëvizje mendojmë që këtë duhet ta çojmë përtej kësaj, për shkak se ne kemi parë një regres të marrëdhënieve edhe me vendet njohuse brenda Bashkimit Evropian. Për shkak se gjeopolitika ndërkombëtare është dinamike. Cili shtet? E ki Polonin. Cilat janë marrëdhëniet sot me Polonin? Çekia. E përmendi kolegu nga media. Presidenti i Çekisë ish më lak se dje. Me që e përmendi, veç mos u kthe, se sot, jo dje, sot. Teme Jo, s'ka problem. Vetëm është demantuar rasti. Është provë shumë e varfër që ne përmendëm. Dojmë me fol për program, ta ta ndalojmë. Ta ta ndalojmë. A ka mundësi me vazhduj. Ne edhe kur po tentojmë me fol për program, kemi një qasje jashtëzakonisht destruktive. Tash, ne mendojmë që qendrat kulturore i dëgjova në program, kur gjë tjetër, halo. Absolutisht, qasje të re ndaj politikës jashtme. Kemi me punu edhe më shumë. Kemi me punu edhe më shumë, absolutisht jo. Ne mendojmë që politika e jashtme, Ministria e Punëve të Jashtme, duhet të jetë ministria e cila udhëheq me dialogun. Pse? Dhe e merr në kontroll dialogun. Për shkak se njëri prej elementeve kryesore të shtetësisë së një vendi është politika e saj jashtme. Nëse, pyetje hipotetike, nëse ju i fitoni zgjedhjen. Albin Kurti është kryeministër, apo thoni që kushdo që është ministër i jashtëm, çaj ka më udhëheq dialogun edhe ju Albin Kurti? Ne mendojmë që Ministria e Punëve të Jashtme duhet të organizojë, absolutisht, duhet të organizojë, nuk thash ministri i jashtëm. Fat ministria e jashtme. Unë mendova ministri i jashtme. Ministria e jashtme duhet të kontrolloj dhe duhet të me kontrolloj dhe me udhëheq nuk është njëjtë. Në bashkëndim, kujt i përgjigjet ministri i jashtëm? Kryeministrit. Absolutisht. Pra, të vazhdojmë këtu te programatika. Dhe ne mendojmë se kjo duhet vazhdohet. Pse? Se në momentin kur ne e çesim në stadin e dy ministrive të punëve të jashtme, Ministrisë së Punëve të Jashtme Republikës Serbisë dhe asaj të Kosovës, atëherë kemi arritur një barazinë e njëjtë. Çka ka qenë koncepti dhe ideja kryesore e lëvizjes vendosje? Mos me hi në dialog pa qenë të barabartë. Domethënë duhet të shkojnë në dialog të barabartë, edhe një dialog i cili ndërtohet mbi parime. Okej. Edhe nëse prapeshe që dialogu po të merr ku edhe morë një pjesë përgjigjës mbi çështjet që ngrite në ma pak se 20 minuta deri në fund. Eraldin, po më intereson vlerësimi yt për ato që kemi bërë deri më tani në raport direkt me bëhenësit të tillë, marrëdhëniet me të cilën qoftë nëpërmjet MSA-s, qoftë nëpërmjet marrëdhënieve tjera i kemi në fuqi edhe që kontrollohen nëpërmjet këtyre dokumenteve dhe si mund shkohet këtu e tutje dilet një stat më lart. Po padyshim që vetë rruga e Kosovës drejt BE-s tashmë sikur edhe është kryqëzu me procesin e dialogut, e në nuk kemi ndaj avancim, kjo është e dukshme, nuk është se po konstatojmë vetëm ne, po është edhe me MSA, nuk është se kemi një vlerësim se sa është zbatuar si marrëveshje, ka kundërthënie të mëdha dhe për të prandaj ndoshta edhe duhet të ulemi edhe jo në këtë rast, po qeveria ardhshme edhe t'i bëj llogaritë se sa ka, domethënë çfarë raporti kontraktual ka vendosur shteti i Kosovës me vetë BE-n. Po për këtë nuk është fajtor vetëm shteti i Kosovës, është edhe qëndrimi tepër ambiguoz i vetë BE-s, qëndrimi pa qëndrim duke qenë se 5 vendet e BE-s nuk e njohin Kosovën. Kosova nuk është në gjendje t'i detyroj këto vende që ta njohin, megjithatë ne siç më herët e shpjeguam do të bëjmë më shumë, nuk kemi të kënaqur me rrjedhën, por po ashtu jemi të vetëdijshëm që nuk mundet nesër Kosova me marrë asnjë mos ndaj Spanjës. Çfarë do t'i bësh nëse nesër edhe je minister i jashtëm? Të krijosh strategji, mirë po nuk është se mund në formë, nuk kemi hard power që me përdor ndaj Spanjës që t'na një. Me soft power nuk po funksionan. Du t'i përdorim asetet që i kemi, të krijojmë të reja. Po s'po flas tash shumë për teoritë e marrëdhënieve ndërkombëtare, mos ta teorizojmë gjithë debatin, se besoj që do të jemi kështu ma qartë. Po përveç kësaj ne kemi pasur gjatë gjithë kësaj kohe BE-ja, po ashtu në raste ka qenë edhe e pa drejt në raport me Kosovën, e kemi edhe procesin e liberalizimit vizave që nuk e përmendum sonte heq, por që nuk është pjesë e integrimit evropian, të jemi qartë, është pjesë e ndarë, do të gjithmonë ta saktësojmë, është shumë i ndarë, se edhe kolumbianët udhtojnë në Evropë, edhe ata s'kan asnjë proces evropian, në vend integrimit evropian, as nuk kanë synime, kështu që është krejt e ndarë,
prej atij procesi, por BE-ja është asimetrike në rastin me Kosovën, si që kemi thonë në debatet tjera, kure kemi diskutu qasjen e BE-s ka shi Kosovës, kjo është evidente, nëse i marrim edhe i krasojmë gjitha ato qëfar ju kanë dash Kosovës për me i plotësu edhe qëfar vendet e tjera, por në anën tjetër, ne ashtu kemi pasur një qeverisje që në vazhdimësi kanë pas problem me afera korruptive dhe raportet e Komisionit Evropian, për shembull, gjithmonë kanë saktuar problemin si një problem endemik që vazhdon të paraqes Kosovës problem në opasaj. Edhe përfundimisht mendoj që Kosova veç du të mja bot qartë qytetarit vendit që nuk është në proces të integrimit evropian. Tani kur po flasim nuk është se ka një ngjecje. Së është keq po thua? Absolutisht, unë nuk e di se si mund të thuash përveç MSA se çfarë raporti kontraktual. Edhe me MSA nuk është e qartë. Mendoj që nuk është egzagerim, unë vetëm është një pasqyrim i realitetit. Nëse duam të shohim ndryshe, perspektivat, mendimet janë të lira, por faktet që ndrojnë nuk është se raportet kontraktuale mes shtetit të Kosovës dhe BE-s kanë avancuar. Kemi një stagnim dhe stagnimi, si që thash, po kushtëzohet si me dialogun dhe sidomos me çështjen e dialogut dhe e kemi pa gjitha vendet e tjera të rajonit po kaloj shkurt të kapitull të ndryshëm. Veç nëse mbrimu koncentru pyetje, pi u marrë ka vështrimin e të gjithëve. Po besoj që ju mora Eraldin, faleminderit. Për pjesën e ardhshme, po besoj që çështja e Kosovës, sipas nesh prap duhet të jetë në fillimin e marrëdhënieve bilaterale. Me shtete me shtete veç e veç, sigurisht se antarësimin e organizatorë është një presionime kryesore të unat, po në fazën dhe në rrugën për antarësimin e organizatorë, fillimi i marrëdhënieve bilaterale është jashtëzakonshëm, respektive është jashtëzakonisht i rëndësishëm, ndoshta me thonë. Dhe në këtë rast, sidomos sepse dini që politika e jashtme, siguria janë një pjesë, sidomos në kontributin e Kosovës edhe në siguri rajonale edhe në siguri globale. Ajo që duhet ta themi po ashtu, mos të abuzojmë me disa fjali, në vetë tha për letrat sa i përket taksës ose largimit, jo presidentit Trump nuk ka shkruar letër, mos harrone sepse nga njëherë na ikin prej kujtesës ose duhem t'i largojmë, kur Zotit thot që Zotit Veseli ju patek me anullu gjykatën speciale, ambasadori Amerikan thoshte kjo është thik mrapa shpinës Amerikës, për ata nuk ndalëshën, nuk është që Alianca nuk ka qenë e gashme edhe me votu, por iniciativa ka qenë e qartë ka ardhë. Pra nuk pat vota në kuvend se ajo thika shëbaz në shpinë një ngolke. Pra nuk pat aty tema tila dhe si til edhe në këtë raport në temat sidomos sigurisë në mbrojtjes ka avancim të marrëdhënieve bilaterale dhe ka avancim jashtëzakonisht konkret në cilën Kosovën e ban partnerin kryesor mund ta bëj, nëse ne ecim mirë po ashtu, mund ta bëj Kosovën partnerin kryesor në rajonin tonë, sa i përket aspekteve dhe kapaciteteve të sigurisë dhe mbrojtjes, inteligjencës dhe të tjerat, cilat janë në jo vetëm planifikim, po të projektuara dhe të filluara, dhe si tilla duhet vazhdojnë, sigurisht nuk janë në gjitha dimensionet publike. Kuptueshme, po ajo është proces. E kemi MSA si marrëdhënie kontraktuale, e kemi një dokument të Bashkimit Evropian që quhet Strategjia e zgjerimit në Ballkanin Perëndimor, edhe nëse flasim për marrëdhëniet me BE-n, çka do duhet ishte prioritet për PDK-n? U theksu dy gjona kryesore, u theksu MSA-ja edhe çështja e mosnjohjeve etj. Na duhet me ditë shumë mirë, për shembull 2016 kur është nënshkruar MSA-ja, kur ka hinë fuqi etj. Ka qenë moment historik i shtetëndërtimit tonë. Me thonë, kemi bës një aspirat të madhe, edhe kemi arrit me bë dhe jemi në vitin e 3-4 tash të implementuar. Kolegu e përmeni ma herët nga bjërnet që ka çështje korrupsionet e tjerë. PDK në bazën e vetë, dhe me thonë ideologjinë e vetë, nuk e ka mohu korrupsionin. Pikërisht ky ka qenë edhe vendimi i Zotit Veselit që nuk e ka mohu korrupsionin që ekzistencë. Nuk e ka mohu në atë kuptimin, dhe me thonë është njohur nga raportet e progresit,
Nuk kemi thonë që s'ka korrupsion? Është njoft, edhe hapi i parë cilën e ka marrë ai para shumë kohësh, para zgjedhjeve, ka qenë domethënë iniciativa e parë nga pragu i derës shtëpisë të PDK-s të bëhet ai lloj eliminimi i pozitave e tjera. Tash lema tash drejtën të folë unë. Tash bëj shumë vëmendje në dëgjova. Sigurisht. U përmend tërthorazit që ka ngadalësim proceset e tjera. Nuk kemi vend i parë na që integrohemi në Bashkimin Evropian. Nëse e analizon komplet historikun e zgjerimit të shtetëve më herët, për shembull të juglindore, Romania, Bullgaria, Polonia, Çekia, Slovakia etj. E sheh se secili shtet ka kaluar nëpërmes fazave, për shembull, avantazheve dhe dizavantazheve të tyre procesit të integrimit. Cili aspekti të marrë si analizë, aspekti kohor, ju thaç që nëse tash ju mund me reflektu në mes më herët, ju thaç që ka ngadalësim procesit. Unë do të them që nëse e njeh mirë procesin brenda, kemi një këshill të MSA-s, kemi një komitet MSA-s, kemi edhe disa nën komitetet MSA-s, edhe dy grupet veçanta që rregullisht bojnë krejt çto këshilla dhe komitete, bre. Tash nuk mundesh me thonë dështum. Nuk mundesh me thonë dështum. Ky edhe mundet me thonë, veç të di. E drejta jote me kontestu edhe shtetësinë e Kosovës. Ju është e konteston edhe shtetësinë e Kosovës. Që është temë mirë veç edhe shumë sena tjera. Ju se ke bëni konstatim. Nuk mundesh për shembull nuk mundesh me kontestu komplet një proces i cili është shumë i gjallë dhe shumë aktiv. Të lutem cili vend ka pasur të njëjtin proces, domethënë që të ngadalshëm si Kosova. Një vend në BE, me qenë se po ju referoni. Rastin e Rumanisë dhe Bullgarisë në raste tipike. E kemi rastin e Polonisë, e kemi rastin Rumania ka apliku me. E kemi rastin në Google e ki shumë lehtë mund të gjetë. Ju ma tregoni se ju konstatoni. E kemi rastin për shembull që u përmend korrupsioni, u përmend rasti korrupsione etj. E kemi rastin që tash për shembull nëse analizohen raportet e progresit të Komisionit Evropian ndaj vendeve anëtare, e shihni që vitin 2017-18 dy herë rradhazi përmendet nepotizmi edhe korrupsioni në sistemin gjyqësor. Tek Polonia. Cillin vend? Tek Polonia, është i çast shumë raporti. Po nuk është ndeme korrupsioni, se na nuk po thojmë që o çrrënjos korrupsioni. Jo, Polonia s'ka më çrrënjos. Nuk e mohova. Po tash që ekzistojnë raportet, tash pjesa domethënë pjesa e vizionit të Partisë Demokratike është tu i njoft problemet të dhonë edhe zgjidhje. Flasim për analizë këtu. Patjetër që kemi me pas ndryshime, kemi me pas ndryshime të pozicioneve. Kemi konsensus lartë, e kemi një konsensus tek Gjermania shumë të madhe, kemi një konsensus shumë të madhe tek Franca etj. Në mbështetje shumë të fortë kemi. Po nuk mundesh me krahasu për shembull nëse Shqipëra për shembull është shumë pesimiste në zgjerimin e vet BE. Ja, perceptimi i gabueshëm është ai. Perceptimi i gabueshëm. Po nuk ka perceptim ti. Përcjell politikën e jashtme. Ai perceptim shumë i gabueshëm. Po. Jam edhe i shkolluar madje jam. Franca është shumë perceptim i gabueshëm. Është shumë interesant. Varet për shembull kolegu nga vendvendosje u përpoq me kriju një farlloj mashtrimi optik, i thonë. Një farlloj mashtrimi optik, që na me metë si dele zez në vendet e Balkanit edhe s'kemi. Është shumë e gabueshme kjo. Franca është skeptike në zgjerim. Kjo është po ashtu temë mirë, veç që nuk, domethënë, po është perceptimi jam. A mundesh me konfirmu që është veç perceptim? Po më ka deklarime publike shumë, unë po ta dëshmoj që në rregull, mirë e ki. Ka skepticizëm të shprehur publikisht, ka dokumente për atë. Po flasim për MSA-n edhe për strategjinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian, pozicionin e Kosovës në raport me këto dokumente dhe idenë e juaj. Marrëveshja stabilizim asociimit është nënshkruar me 27 tetor 2015 dhe po bëhen 4 vite. E kemi monitoruar se lëvizje vetvendosje European Reform Agenda që në Shqip i bjen Agenda Evropiane reformave. Pikërisht. Jo se unë këtu e pash vizionin e PDK-s që na thotë që përballë politikës të jashtme duhet me hin Google. Edhe na folën unë kam marrë me folë për politikë të jashtme. Mirë po jo për ekspertizë në optikë. Tash, po dalë te kjo tjetra. E kemi paketën e parë të erës që është miratu. A e dini apo jo që kanë kalu 4 vite prej asaj dhe ka një dështim total
në implementimin e zotimeve që i ka marrë qeveria e Kosovës. Para mendoni, është zotu që brenda një periudhë jashtëzakonisht shkurtër, ato zotimet të cilat janë marrë kanë më realizu. Mirë, po ne po flasim sot, dhe është dështim. Tash, ne si lëvizje vetëvendosi, cila është alternativa jonë për balë? Të lutem, le të jemi pak më të kushërum, komplet pa kolegjuar për cilat janë drejt për përgjithësi, ka marrë pjesë në grupe punuse, cilat janë fuqi. Janë pjesë e erës. Atëherë është shumë mashtrim për shembull nëse tenton Jo, në asnjë mënyrë. Vetëm një e treta eras është implementuar deri tash zotëri. Kurse jeni zotu që keni më bëu para 2 vitesh. Po sa temi gabuar shumë, sjellni fakt. Jo më ka matje të shoqërisë civile në asnjë mënyrë. Ka matje BE-s për atë zyrës BE-s Cila është alternativa e lëvizjes vetëvendosje përballë implementimit të marrëveshjes së stabilizimit asociimit? Është që brenda vitit të parë të qeverisë sonë ne do ta përfundojmë paketën e parë të eras dhe do të fillojmë me dizajnimin e paketës së dytë ose do të shkojmë, këtu i kemi 2 alternativa për cilat do të konsultohemi me ekspertë. Jo, ju nuk e keni implementuar era nishin, edhe po flisni për dyshin. Era dyshi është derivati i dështimit të era nishin. Është derivati i dështimit. Është konstatim i gabuar. Në asnjë mënyrë është konstatimi i shoqërisë civile dhe i vetë dokumentave të Bashkimit Evropian zotëri. Po, shoqëria civile mund të menu te alternativa jonë si lëvizje vetëvendosje. Përveç era ne. Era është zbatuar në tërësi apo? Ja, në asnjë mënyrë jo që s'është zbatuar, po është dështim total. Kret diskutimet që kemi pasur, po ka për alternativë. Ka mundësi me përfundu lart. Tash, lëvizja vetëvendosje planifikon që përveç përfundimit gjatë vitit të parë të era ne me vazhdu me zothimet e rrallës. Në anën tjetër, ne mendojmë që përmes një strategjie kombëtare, ta vetëdizojmë komplet shoqërinë për aki komunitar, për drejtën zakonore të Bashkimit Evropian. Po ne kemi fuqinë. Keni ju e keni pasur moti. Po çka keni bëu? Është plani kombëtar për MSO. Moti e keni. Ka uzus për parafrim. Kjo është unë jam autori aty i hartimit të tyre. Koncentrohet në këtë pikë. Po shumë e papranueshme për shembull të thirrë. Viza vetëvendosja është e vetmja garancë kur janë ekzistuese. Që mos më përsërit ky dashtim lart. Është e vetmja garancë që Kosovën me integruar në Bashkimin Evropian. Edhe po flasim për integrim që është dekada larg në rastin më të mirë të mundshëm, nëse kthehemi në diçka pak më konkrete minutat e fundit të emisionit, nëse shkoj deri në s'po them banalizim, po them thjeshtësim pak më të madh po nisi për ju zotëri Ramadanit të asaj që do duhet ishte çështje pak më urgjente ose çështje pak më urgjente nëse deri më tash folëm për vizion edhe për çështje pak më abstrakte në raport edhe me BE-n edhe me organizatat multinacionale. Urgjente për tash edhe për linjën time për gjithmonë, është që Kosova me qenë jashtëzakonisht kujdesshme në orientim, në përkatësi edhe mos me pas asnjë lloj indikacione as politikën e jashtme dhe as në vërtetë dhe vetë brendshme që i takon ndonjë sferë tjetër të interesit, sepse tashmë është tepër e qartë se jo vetëm Kosova, por krejt rajoni e Ballkanit sidomos është nën një agresivitet jashtëzakonisht të madh të tentimit për influencë ruse dhe kjo nuk është pushtim, po influencë e ndryshon shoqërinë për brenda dhe kthen ka asaj kineze sfundme. Po, në rastin e Kosovës nuk ka pas, nuk ka dhonat, pak dhe ne nuk kemi dhona që ka ndonjë investim kinez në Kosovë, ndërkaq kjo pra kujdesi jashtëzakonshëm duhet të jetë. Interesimi dhe qasja e punës përbashkët me partnerët, sepse ne partnerët tjerë nuk kemi nevojë me qartë, por se në thëllimin e marrëdhënieve bilaterale dhe në avancimin atyre, fuqizimin atyre që nuk kemi arrit të bëhet, në mënyrë që të krijohet një konsenzus, një ambient më i mirë për antarësim në organizata rajonale edhe ato ndërkombëtare. Ne mund të themi sa dojmë edhe normalisht në duhet më pajtu që kemi shumë punë me bëu për integrimin evropian, por se ekzistimin një konsenzusi, sikurse edhe në NATO, ekzistimin një konsenzusi atje për rrugën e Kosovës drejt atyre është i domosdoshëm. Dhe ky konsenzus mund të arrihet vetëm nëse ne fillojmë marrëdhëniet bilaterale me shtetet kryesore atje. Mbështetjen e shumë shteteve normalisht e kemi edhe tash, mos nuk po e tham vetëm sa me bëni një formulim, por me mbështetjet jashtëzakonisht të mëdha shteteve veç në aspektin bilateral, Kosova nuk u fut
në projektin e copëzimit saj, edhe pse problemi kryesor ka qenë i mbrëmshëm sesa i jashtëm, por se për kësaj ky projekt vdiq, pra ndarja e Kosovës, shkëmbimi, sido që quhet ka vdekë si projekt, dhe në vdekjen e këtij projekti ka kontribuar zakonisht shumë edhe shtetet bilaterale, pra marrëdhënie bilaterale shteteve. A do duhet kjo të ishte qasja me të cilën PDK-ja tenton ta s'po them dizajnoj programin, po besoj që aty veç keni mri, por ta orientoj politikën ose taktikën e saj në raport me politikën e jashtme, koncentrim më i madh në marrëdhënie bilaterale dhe në shtetet veçanta, përmendet më herët Gjermaninë dhe Francën, apo po flasim për diçka tjetër? Ja thash edhe më herët, domethënë nuk duhet të përsërit edhe një herë çështjen që çka konsiston PDK-ja në integrimin evropian. PDK-ja është një lojtar kryesor që pas shpalljes së pavarësisë deri që tash domethënë ka marrë pjesë në procese shumë të rëndësishme të jo vetëm shtetë-ndërtimit, po edhe të hartimit politikave dhe strategjisë për integrimin evropian. Ju i theksu dy faktorë për të cilat pajtohem, domethënë do të jetë rruga do të jetë dy koshe. Do të jetë të njëjtën kohë si organizatë ndërkombëtare do të lobohet, do të punohet për antarësim. Edhe të njëjtën kohë me shtetet veçëve do të ketë një kohezion pak më dinamik. Për cilën edhe bërimi thekse shumë herët. Çështja e integrimit në shteti në Bashkimin Evropian nuk është çështje një partisë, është çështje e vizionit nacional. Për vizion po flasim. Për vizion. Partia Demokratike ka vizionin shumë të qartë. Kemi dokumente strategjike, domethënë kemi vizion çka dojmë me arrit, çka dojmë me përmirësu. Kryefjala kryesore e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, nëse analizojmë komplet historikën, është çështja e korrupsionit, drejtësisë, rënë ligje etj. Tash. Këto fenomene nuk është i përjetuar vetëm Kosova. Këto fenomene janë domethënë edhe në nivel regional. Tash. Okej. Kam drejt me folë apo? Okej. Tash. Çështën që PDK edhe zoti Veseli kryesisht e ka filluar është pikërisht kjo, domethënë lufta ndaj korrupsionit si veprim i parë. Për këtë arsye thash edhe më herët që vetë vendosja nuk ka as veprim, as vendim që mundet me marrë me bën këto. E ju i keni bërë të dyja, edhe veprimin, edhe qëndrimin. Keni villë që Sovjet. Ne kemi shembullin edhe në komunë Prizrenit, unë jo rastisht e përmena. Një fije floku pushtet keni marrë dhe keni bani Prizreni është republikë, komplet kuvendin e keni. Po flasim për politikën e jashtme zotëri. Komplet. Po flasim për diplomacinë. Edhe pse Prizreni nuk është temë e keqe. Asnjëherë Prizreni është tema më e bukur. Edhe për ato të bëjë. Edhe theksoj. Një fije floku pushtet, për një fije floku kanë fituar në Prizren, pushtetin. Për një fije floku kanë fituar, se një fije floku pushtet s'është Prizreni. Do të thonë fija e flokut, ajo fija e flokut është votë, është vullnet qytetar. Dhe jo ato po e nënçmoni. Arbitrarët, se është e mundshme. Me abuzim, edhe me jo po e nënçmoni vullnetin e qytetarëve. Partej Prizreni po nënçmojnë vullnetin e qytetarëve të Republikës Kosovës. Kam dëgjuar se ka lënë Rozë, është i shtrënguar. Jetojmë në sistem demokratik zotni. Edhe ajo fije e flokut është vullnet i qytetarit Republikës të Kosovës. Vetëm e ndërlidha, vetëm e ndërlidha me kohën që mundi me dhon politikës së jashtme. Lutem. Në nivel lokal kemi dështuar, tash pritet edhe nacional. Ki diçka që quhet strategjisë zgjerimit të Bashkimit Evropian edhe përmendëm më herët erën, po pyes për pozicionim në raport me këto dy dokumente. Po, lëvizja vendosje e sheh integrimin evropian si mënyrën më të mirë për me i realizu interesat tonë strategjik. Okej. Edhe është jashtëzakonisht e vendosur për ta vazhduar. Në racion akademik. Edhe në asnjë mënyrë. Kjo s'ka asnjë sanë këto librat historisë ndërgimit Bashkimit Evropian. Ne e shohim antarësimin në Bashkimin Evropian si një tardhme të ndritun që garanton jetë të mirë për të ndershmit edhe për të dinjitetshmit zotni. Kto e ka thonë Robert Schuman. I dinjitetshmi është e kundërta asaj të cilën jo e promovoni zotni. Ne si lëvizje vetëvendosje përfundimtar e shohim politikën e jashtme si aset dhe interes kombëtar. Andaj ne mendojmë që çësia
duhet të ndryshoj, dhe për këtë e ofruam alternativën, do të vazhdojmë të ofrojmë gjithandejnë për Kosovë. Pse? Për shkak se marrëdhëniet tona të mira kalojmë me miqtë tonë dhe me partnerët tonë ndërkombëtar në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, kalojmë përmes politikës së jashtme. Andaj këtu ne i kemi kushtuar. Tash, ne kemi dhënë fakte, e kemi dhënë argumente. Asnjë subjekt politik nuk është më i rafinuar në programatik, edhe në profilizim politik. Përmendni 3 emra? Absolutisht. Cilë të emra? Emra. Zotëri, për çfarë emra është po flisni? Andaj, lëvizja veç vendosje, ka alternativën më të mirë. Unë po besoj që sonë të u tha shumë çka, u po shumë çka. Mirë, po për fund, mbi të gjitha, u po mendësia me të cilën është trajtuar politika jashtme nga partnerët e Duke u nis prej kësaj fundit që u tha shumë çka dhe u po shumë çka në 3 minuta, edhe duke e ditë që bashkë me Birnin kemi me prodhu spaku dhe një debat ku politika jashtë në shtem, po flasim për ato që pret me dominu debatin në zgjedhje, a pret me shku që prap me qenë Serbia një prej krye temave, apo pret konkretizohet në tema që kanë të bëjnë me BE-n direkt? Eraldin. Jo, nuk besoj që temat me BE-n kanë me qenë pjesë e debatit elektoral, për shkak se tashmë edhe këta që kanë premtu gjatë gjithë tyre viteve, vizat e gjanat e shifni, këto ditë nuk i përmend kush liberalizimin e vizas, janë dorëzu edhe po e kuptojnë që është, po lëm ta përfundoj pa. Po mirë i dim ta si janë përmbush kritere. Asuna as nuk je zëvendës si Bashkimit Evropian. Ma herët të kallëzova për asimetri nëse më kënë dëgju, po si duke së më pas kënë dëgju, në rejtë, ta përfundoj. Por besoj që Serbia ka me qenë kryetem, edhe është fatkeqësi sepse do të lihen anash gjëra që janë më bazike për jetën e qytetarit. Por është e rëndësishme edhe një gjë tjetër. Sot kemi diskutuar për politikë të jashtme. Kemi diskutuar për raporte bilaterale edhe multilaterale. Pas kemi diskutuar se qysh edhe në gjëra më të vogla ne e kemi dëmtuar vetë legjitimitetin, nuk e kemi dëmtuar në mënyrë të tmerrshme, se veç pak, bën të lutem, le prizeren janë të vull për politikë jashtme. Se ma herët u qërtova për dërimin e fjallës të mërshme. Po dëbimi i 6 turqve, so e ka dëmtu reputacionin e shtetit Kosovës. A i keni pa raportet e ndërkombëtare çfarë i kemi marrë dhe çfarë kanë thonë për një lloj mi au fut njerëzve thesin në kokë edhe me i qu në Stamboll. Ku janë të drejtat e njeriut në këtë rast? A nuk është këtë dëmtim e reputacionit të shtetit, çfarë legitimiteti ka shteti i Kosovës për ballë partnerëve ndërkombëtar nëse ju po më flisni se ne do të jemi me partnerët. Cili ka qenë aktimi? Për një debat deputim. Jo, absolutisht është për këtë debat. Kjo pikërisht ky rast tregon se shteti i Kosovës ka çaluar ndër vite dhe me raste konkrete në forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar. Sepse subjektiviteti ndërkombëtar mbi të gjitha është mënyra se si ti funksionon për brenda. Është ajo klisheja që gjithë po e përmendim, që politika jashtme është reflektim i politikës së brendshme. Edhe me këto gati që ma murë punchline-in për çlajmërim, për shkak se kjo është një prej klisheve që thuhet edhe s'mund të dalloj fort nga ajo që kemi parë. Paralajmërova që spaku edhe një debat në kohën kur jemi zyrtarisht në fushat do t'i trajtoj këto tema, po që parti tjera edhe në media edhe në tubime zgjedhore do të merren me çështje që kanë bënë kryesisht me BE-n, u paralajmëru që prap mund të dominoj Serbia në diskurs zgjedhor dhe do të jemi dëshmitar të krejt kësaj deri më 6 qershor, kurse ne në klik në edicionet tona tashme do të merremi me tema tjera për prezencën dhe kontributin e emision të sëntë. Me falenderoj novitet Nezajn Burim Ramadanin, Gazmen Gjyshincën dhe Eraldin Fazliun. Ne jemi Lestër, këtu e shlemëroj klikun për sonte, miru pafshim.